100 herë na ka ofendu. 100 herë na ka rëndu. 100 herë na ka rëndu. 100 herë na ka rëndu. S'është hera e parë, është hera e dytë që na drejtohet ti, ti, ti. Edhe në lavanderi nuk ka drejtuar ti, ti, ti. Nuk është askush fjolla më janë të ma kapacitete. Benita, Benita, kjo na ka ardhur në lavanderi ti, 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 ti. Është mirë nga trutë e kokës. A kom thonë diçka unë ty se çka ka ngjarë? Taksirati kam unë. Po çka ki me bo? Ikore, s'kam asnjë lloj taksirati. Nuk është ka drejtohet veç ty, po ka na drejtohet tonë, voj. Në lavanderi nuk ka drejtu, personalisht. Po le, po le, po mos u merr me to doj. Mos u merr me to. Veç, Edhe apet thotë ti, ti, Tani po më thotë ti, Zare, s'ke kapacitet, s'ke kështu, po A më ne ta s'keni pas kur punë me njerëz pjafta. S'kam ngelu blerë, thosh ti. A s'keni pas kur punë. Këty në duhet mi vish me janë shu rrugën, qysh janë shën gjerp një rrugën, hec në punë tonë. Mos u merr me to. Për këtë sen, për këtë sen, e kam... Le të bësh gadën. E kam veç një diçka me thonë. Ja na erdhi viti i ri, sa jam i gëzuar, por si ne çdo fëmi, pret për ta festuar, bora zbardhi.